Klientët e mi janë të pafajshëm ndaj kërkoj lirimin e tyre. Kështu ka deklaruar sot avokati mbrojtës i Agron Bilalit dhe Gëzim Kasemit, akuzuar si antar të bandës Altin Dardhës. Në seancën e sotme gjyqësore, këtë kryesuar nga gjyqtari Shaqir Hasani, ishte rradha e mbrojtjes të jepte provat e saj, pas pretencës së prokurorëve që kërkuan nga 25 vjet burg për secilin të akuzuar. Prokurori i çështjes pa deklaruar se që të dy të pandehurit janë shokët e Altin Dardhës dhe bashkë me të kanë kryer disa vrasje. Ndërsa avokati mbrojtës i tyre tha se dy klientët e tij, Bilali dhe Kasemi, janë viktima të terrorit dhe dhunës së shumë përfolurit Altin Dardha. Krimet për të cilat ata akuzohen i ka kryer Dardha me të tjerët. Avokati tha se pasi kishte vrarë një person, Altin Dardha kishte marrë me forcë dy të akuzuarit e sotëm dhe është detyruar t'i lirojë vetëm pasi ishte i ndjekur nga policia. Sipas avokatit, prokuroria i ka akuzuar me të padrejtë dy të ndaluarit dhe pasi dhe vetë dëshmitarët e thirrur më parë nuk kanë qenë prezent në vendngjarje. Implikimi i Agron Bilalit dhe Gëzim Kasemit si bashkëpunëtor të Altin Dardhës, zyrtarisht i vrarë, është i pambështetur në fakte, ndaj kërkoi lirimin e tyre nga akuzat. Gjyqtari Shaqir Hasani në fund të seancës kërkoi thirrjen qoftë dhe me forcë të dy dëshmitarëve okular të ngjarjeve për të cilët akuzohen Bilali dhe Kasemi. Seanca tjetër do të jetë më 12 shkurt.